Mediat greke shkruen se turqit po zhvillojnë raketa hipersonike, një gjenerator e raketash dhe një lloj arme re që nuk mund të kundërshtohet nga asnjë sistem i mbrojtjes ajrore, dhe dyshojnë se Turqia po bashkëpunon me Rusin për këtë. Raketat hipersonike janë jashtëzakonisht të vështira për t'u zbuluar dhe për t'u kapur nga pothuajse të gjitha sistemet ekzistuese antiraket. Thashë themet e reja që ndoshta duhet shqetësojnë shumë palën greke janë se turqit po zhvillojnë raketa hipersonike. Një gjenerator e raketash janë praktikisht të pamundura për t'u kapur dhe janë potencialisht një armë kryesore në vendin që e ka, thonë mediat greke. Ato shkruajnë se bazohen në deklaratën me nën kuptime të presidencës së industrive të mbrojtjes në gazetën turke Star. Dyshimin se Turqia po përgatit diçka të ngjashme u forcua nga një intervistë e fundit e Serdar Demirel, nënkryetari i presidencës së industrive të mbrojtjes në gazetën turke Star. Demirel tha se duhet jemi gati për luftë dhe duhet kemi armët për të bërë një surprizë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.